mungon emri 15, janë 29, po uh, të shosh, Hazizek e lojt nga 14-et e 16-et, ma dhe shumë nga emrat që kanë firmosur nuk dalohen në të shkruar. Nga pikpamja, ligjore dhe juridike, qëfar shkelje kushtetuese ka për Zotin Meta për të merituar një komision të në... dytë hetimor dhe ky a mundet këj parlament të shkarkoj Zotin Meta? Në mundet të shkarkoj Zotin Në kuptimin formaro juridik, që do thosë se për të vajtur të konkluzionin nëse këj kuvënd dhe gjukata kushtetu se gjithashtu. E ka mundësin di të shkarkojë presidenë e Republikës, nuk të vjen asë një lojë sinjali pozitiv. Që do thotë, kjo ku vëndë sot që po ushtron dhe tyra dhe ti, është vetë i ashlishëm, sepse duhet kështë të mbaruar referuar në një 65.1, paragrafi parë, i kushtetutës, mm -hmm. duhet kishtë mbyllur punimet 25 ditë para se Presidenti Republikës të kishtë shpadur ditë në zgjede. Sot, kjo kuvën, kjo kuvën, është jo ligjor, që do thot, kemi funksionimin e një organi që të rështë të rështë jo kushtetues. E dyta, a mundet proceduralisht Presidenti Republikës referuar po kushtetutës? të shkarkohet nëse ne do supozonim që kjo kuvënd është normal dhe ligjor, mm -hmm. sërish, jo. Se? Sepse mandati i këti kuvëndi, ose koa e këti kuvëndi, mbaron në ditën e parë kur ka filluar kjo punë, në nën shtatorë. Dë muaj më parë, dë muaj më parë, kjo nuk duhet funksionoj më, që i bje muaj qeshorë. Mm -hmm. Kori. No. Por dy muaj më par, kjo kuvënd nuk mund marë mm -hmm. të marrë nisma të rëndësishme që kërkojnë 2 të 3 tret të 5 dushime ligjore të karakterit kushtetues, midis cilave është rëzimi ose ngritja Presidente Republikës. Por vesh faktit, pra në 9 maj, baron Afati Ligjor i paraqitjes së kërkesës për, për... shkakimin Shkakim. e Presidente Republikës kur do të ndodhë pasaj, në cilin ku do të ndodhë, kër e kam baruar funksionimin e ti, përsa i përket ligjeve që, karloj, që kërkojnë tretë të pestat dhe dytë të tretën, dhe pasaj është diskutimi në gjukatën kushtetuese. Kër ati mandati, këti ku i im baron si shtamë. Pra, në kuptimin procedural edhe material, pan... kjo dojë lëvizje, tani, shkojme të udje, mm -hmm. kjo dojë lëvizje politike, është lëvizje për të ndimuar majoransën. Pra, ende presidenti me fjalortin e ti që përdori në ditën e zgjede dhe në pas, ndimon mazhoransen e sotme për ti mbi për të prevaluar karakterin e tyre, mbi pretendimet që je opozida. Pra, është një provokim opozida. të një ju për të qëmar diskurën e presidenti? Një provokim për të kaluar në një, një diskutim tjetër. Uhum. Pra, ndaj, ndjej që sinë e presidenti në rrubrikës, ndonë se që t'jemi dhe i, i qartë dhe i qetë moralishtë. Deklarimet e ti në procesin zjedhor nuk me kam pëlqyër, por nuk janë jo kushtetusa.